Një strukturë e re paga shpritet të hyjë së shpejti në fuqi për arsimtarët në vend. Vendimi i marrë dy ditë më parë nga qeveria shqiptare parashikon rritje pagash, veçanërisht për kategoritë të caktuara mësuesish. Ndryshimet e bëra prekin punonjësit arsimor të fshatrave të largëta, atyre me vjetërsi pune si dhe ata që kanë kualifikime. Ministri i Financave Ridvan Bode në një relacion shpjegues ka sqaruar të gjitha lëvizjet në paga, ku mësuesit e grupit të parë do të kenë një diferencë prej 9000 lekësh të reja, krahasuar me mësuesit e grupit të dytë, i cili përfshin kryesisht arsimtarët me të paktën 2 vite akademike të shkollës së lartë. Ajo çka është rrisi në strukturën e re është dhënia një shpërblimi mujor për mësuesit me distancë të largët. Sipas relacionit të kreut të financave, mësohet se për distancën nga 10 deri në 20 kilometra të shkollës nga shtëpia, mësuesit përfitojnë 1000 lekë në muaj, në distancën mbi 20 kilometra përfitojnë 1800 lekë në muaj, dhe në rastet kur nuk kthehen dot brenda ditës në vendbanimet e tyre, arsimtarët përfitojnë 5200 lekë në muaj. Sipas këtij udhëzimi do të ketë rritje pagë deri në masën 20% për të gjithë ata punonjës që kalojnë me sukses testimin e shkallëve të karrierës. Në ndryshim nga vitet e shkuara, këtë vit vlerësimi do të jetë me tituj, sipas të cilit garohet për tituj mësuesi i kualifikuar, mësues specialist dhe mësues mjeshtër.